Faleminderit e nderuara nën kryetare Bugojevci, i nderuar Ministër Çeku. Qështja që dua të ngris ka të bëj me teatrin Adriana në Ferizaj, i cili ka kohë që ka nevoj për intervenim dhe përmirësim të kushteve si për artistët që shfrytëzojnë atë, ashtu edhe për qytetarët që shkojnë të shohin shfaqjet. Pyetja ime, i nderuar Ministër, është kështu. Komuniteti artistik dhe qytetarët në Ferizaj kanë nevojë për një teatr më të mirë, pra me kushte më të mira, pasi që në të nuk mbahet mend kur është intervenuar ose kur është investuar. Qeveria e Kosovës fatmirësisht e ka në projekt renovimin e teatrit në Ferizaj, gjë që është tejet e mirëpritur dhe shumë e mirë se ardhur. Me që ky projekt është i linjës në ministrinë tuaj, a mund të na tregoni se në cilën fazë gjendet ky projekt dhe sa nga mjetet e zotuara për këtë projekt janë darë tashmë nga qeveria. Faleminderit. Ministri Çeku ka fjalën. Faleminderit zonja nënkryetare, i nderuar deputet, falenderoj për pyetjen. Intervenimet e domosdoshme në teatrin e qytetit Adriana në Ferizaj kanë qenë një nga pikat kryesore të përmendura në diskutime me komunën e Ferizajit. Për këtë çështje, komuna na kanë informuar se veç kanë qenë në proces të hartimit të projektit të renovimit, të cilin e mirëpresim në frym të bashkëpunimit sa po të hartohet në tërsi. Duke marrë parasysh që kjo ndërtesë, pra ndërtesa e teatrit të qytetit, është edhe aset i mbrojtur i trashëgiminës kulturore të Kosovës, kërkon vëmendje të shtuar në këtë drejtim, me që rast projekti i hartuar po kalon në për procedurat e nevojshme për shqyrtim dhe vlerësim nga Komisioni i Institutit Kosovës për mbrojtje në monumenteve, duke i ndërmarë të gjitha masat për rezultat sa më të mirë. Instituti i Kosovës për mbrojtje në monumenteve tashme i kanë dërguar rekomandimet për plëtsim të projektit konform vlerave të përcaktuara me ligjet dhe aktet në ligjore të trashëgimis kulturore. Rrjedhimisht projekti që na është sjellur nga komuna është kthyer për plëtsim. Sa për të pranohet projekti përfundimtar nga komuna, do të dihet edhe vlera e plot për zbatimin e restaurimit, respektivisht renovimit, dhe në atë moment do t'i ndjekim të gjitha hapat përkatës për të arritur cilësit renovimit, të kësaj ndërtese, të jetë nevojshme, si që thate edhe ju, për komunitetin artistik, por edhe për qytetarët e komunës Ferizajit. Projekti është shumë i rëndësishëm, nuk është vetëm renovimi një ndërtese, është edhe restaurim i një asetit të mbrojtur. Nga fundi vitit kaluar, ne kemi dhënë këtë zotim për financim dhe bashkëpunim. Komuna tash së voni e ka dërgu një verzion të projektit ideor. Duhet plotësohet në mbështetje të profesionistëve të Ministrisë së Kulturës dhe Institutit, në momentin që ata e përmbyllin projektin përfundimtar me rekomandimet e komisionit tonë, në atë moment e dim vlerën, dhe me njëherë kalojmë në procedurën e kontraktimit operatorit për restaurimin e kësaj ndërtese. Faleminderit. Po, detyja jam ose në fjallin? Faleminderit e nderuar nën kryetare, faleminderit Ministër Çeku për sqarimet edhe për gëzime për punën që po e bëni në ministrinë tuaj, për të njëjtën kohë edhe për këtë projekt, pra, për këtë angazhim që teatri i Ferizajit tjetë me kushtet dinjitozet, njëtën kohë i kërkoj komunës Ferizajit nga këto që të përcjell pra projektin për herën e dytë me ato parametra ose me ato kushtet që janë të pranushme për ministrin. Faleminderit edhe njerë.